Përshëndetje gjithë, sot e kemi një... Një futbolist. Sot e kemi një epizod pak ma festiv, sepse musafiri jonë, është njëri që shpesh një hidrime, pak ma rol një gëzime, sot me neve është i shumë përfullëri, Erxhan Galushi. Përshëndetje. Përshëndetje, deputeti nderuar. Po besoj pendim se... Uroj që jeni mirë. Do ko qa që burra, dëmë, si me vëjtë. Po më nu me bo pak një skeq e këna përgatit. Aja këna njësa? Po buja këna njësa. Okay. Sot me neve është Getenjo. Getenjo, nëse njeni është lavi madhi muzikit. Qashtu e njojnë ma shënë? Lavi vjetër. Po, edhe botë si madhë. Sa i madhë me trup. Get. Për me hej, kështu, unë shumë jë më konë, gjithë më kanë rolë interesant të atu e dhe tua. Shka ki me fitu, kur ta mosh shkej trupin, si album që ki. A për ti pse? Sha ka me fitu? Po. Se i ki tatuja, që këse. Qënë gjitë? Jo, zero. Te që tashme mu kesh në vetë. Klonë, fora i ki, den 4. Menoj. Fajmë deri. Pe i ketë sanë që të këmë një të fujtë, kështo. Gjatë momentë të tua para kamerës, njëherë të këmë një të fujtë, që të ka është të rafështë, ke thonë. Ke thonë, ke thonë. Mësë më prekatë, mësë më gëtë. Po jo, ke thonë. Ama një pjotë të? Se bashkë... Hajde se pas ka pregatit, me ma dëshmu që në rëmë lakë. Një pjotë, se kjo nuk kopë, nuk është dhe ka shkavallë të, ka o bësë. Një pjotë, rëmë lakë. Po këti aprishtë e orinë më konë 4 urë. Pjotë, rëmë lakë. Veç pak veget me na folë. Jo bre, A e ka mikrofoni minu? A tu ma puni pjot me në dëshmu që... Gjetë më së ba nërëdhë se një pjot kina me gjithë. A ti pa u shpiku s'ki me lonë. Ja nuk pasë. Ha, që? Kër te pi dhe ujën e dhe boni goti. Nej, se nuk mune të me konë buta qështu e te i dëkshme. Po qysh mune me konë qështu? Kur bëhët të gjetë notë? Ma, shembol, kur bëhët notë? Së kumë pona i konë. Po, kur bëhët notë? Që hajtë që shkini në farrash, dika. Kur bëhët notë? Që qëto, hajtë, ku dili? Qëto? Qëto në dili? Qëto? Edhe? Edhe s'ilë dili me honë, m'stilë në rrëtë tukës. Jo tukë a rrëtë dili. E kur bëhët notë? Notë bëhët kanë në shtatë. Kur ka më bëhët, dimit ma erët bëhët. Po që se... E ty po thu kështu, Dalina? Se kjo tabël i thujna, në si të në pjop. Të kishtë dhe thonë tabël e kësha kop. Që shtu po thu shkëna? Unë ku menu që ti ke thonë, që ona qëtë, dile qëtë, këtë vishkojnë që shtu të usi. Ja, ja. Së shtë e vërtet, ma kanë gjitë. Ka loj ma kanë gjitë. Se ma kanë mori noti, po menujnë që ku më përpore shumë. Që aty të potave dojnë. Po dhe po ma morë në notë, për një me po. E se e ke qita dhe ta në Instagram që i ke bot 800 milionerë? E pëse be vlo, po mi hop një 4 milion. Pëse? 804. E dysu për një me qaj 4 shis për përmen kërkosh 4 milion e diso janë. 804. Po, nuk i kum kohë. Qa ko buna? A në diso njëre më ka thonë Verizaj, se... A dhe te, ja, e ke bo me drejqin tjetër e i një bo plan. Se qitja e një kërë tri qatë dhe ta, ti e qita ato 800 milion. A diso njëre më Verizaj të thonë, i kish kop gjeti 800 miljard, 804. Po, po, e din edhe që i thujnë, porja të porja shkan, i kanë kopë. Në me din. E shka ko puna? Se ishë më nu me shpjegu në historien. Nuk di me nje e din 800 miljard. Ja, s'di me nje, për ime, këqit në anaj kon... Po. Se shumë janë. Po. Edhe për ato që i ka bo kazinon janë shumë. Po. 800 miljard. 804. Zdejshta më ta përmenë. Jo, ajo u konë errar. U konë errar i steakit. Kushe një steak, focën steak. A bastore konë të luan? Jo, jo, u konë... Ja bastore s'luj, me qenë ka njëherë. Harav. Me qenë, sërë t'luj me qenë, metë në kolli i me qenë. E pse a qitë e vetit? Pse a qitë e vetit që të zesë? Pse a lojëvi, se t'je përmenë e i porit? Po, në nuk e kum qitë me që kum fitu. Unë veq e kum qitë shifrën edhe mirë, mirë e kum shkru. Ka zënë, sa përden, së të e qite i pari vetë. Pse me përmenë? Po s'ja ku më gjitë vetit. Po? Unë nuk mu i me thonë vetit që jam ku mërgji, se ku mërgji është shumë laf ironi atyne me këtë kështë që ljujnë ma halla, po ku tënë, me as i varzara. Unë jam
në kohën moderne, gambling, që i thujnë këta të hujtë. Unë kum lujt me krepto, kum lujt edhe na për kazino, kështu ama jo, kësi farë pokera, kësi farë sen. A mo bona i njoftën për këtë punë, dhe e ndikur? Po bona i njoftën që kum lujt, o vlo. A ty të konga, mira ke përmenu, dhe aty që po thu. Po kum lujt shumë, në. 500.000 i kum zonë që... Jo, jo, së mënët kërkush për më kalzu për kazino, se kum lujt shumë. Po s'luj, mo. Parime? Ja, s'luj. A, që më të vësafsh? Apo lidh mi, alu, në s'luj. Jo, jo, lidhëm kur lush. Ja, ja, s'luj. Se ja kum qu funin. U kon një far loje Marios të princesha në fund, taj gorila më shku. A që dymë rritit, ja? Ku get? Edhe u miki princesha, se më tha s'po lujshin, mo. S'pas ka sen, mo, piti. Marak në pareve, në. Jeni kon, e keni pos një rast, sa shkruve të fundit, këtë gjëtron. Farosti. Të shpia që jenë. Te? Po. A fasha, zote, nuk po po. Me parashot kishin. Ta kejtë pedi gjinja që... Ndokë që me parashot kishin. Ja, po nuk gëzojna me full, pra qështë që është me mëtime, po. A bëden, qëftë e kaluar? Ishola zhidhët sa ma shpejt. Po ishola, a zhidhët, po besidhët që shi. Ishola, mu kënë kënë nëpë zgjidhët. Po. E... Ose prejët. Ti je kon... Qështë që të fatë, a? A, me drëgë. Ashtë me drëgë, kjo është. Jo, zakonisht e vërtit. A ma ti pësatë... Ose është benik me drëgë, ku peshe drëgën. Po s'po më lenë, kur gjo në të në fundë së në peqe, allo, nësë si më do të thonë kur gjo keqë. Ti nashtë ta ku më gjijë për drëgën se pek, ta e dinë, sigur. Asë nuk e shesë. Se me pi, so interesant. Qëre, oget, ta është ti ki qka po full, po shko në këtra me që të fatë. Ti po thu që unë drogën se pi. A jeti që kjo? Po më në të më konë dhe i lulla. A mo sërë, si në është dhe së shijet mirë, a mo që kjo është skank. Super skank. Super skank. Shto e dhe super. Po. Ti po thu që drogën nuk e pi, që të ko drogë. Ti po thu drogën nuk e shes, qëre? Porë të, masina porë të është a di shumë me thonë, s'ti me thonë s'kam tatuja. Po damo, kjo është në Zvicër. Po. Për njësë që nuk e din, CBD ekziston. E bashkë për qëto, po du me fushë, në di që tjerë e den mami. CBD-a ekziston. Se për Zvicërën e një. CBD-a do këtë si bari, si marihon, shijen e ko si marihon, po nuk e ko efektin e marihonës. Okay. CBD-a është maru për njësë që dojnë me lanë konsumimin e marihonës, po. Edhe fake. Po. Gips. Fake gips. Që e gips? Ja, së është gips. Nuk të bënë gips, kur gjaj është? Bëjsh, shtin t'y me menu që nuk e kelon, borin, bë t'in fakt e kelon. Edhe kjo është legal është në Zvicër, mën është 50 kg, 100 kg, 1 ton. Mi prodhu. E ti katër të në kjo sa, se nashto. Unë i kom shok që punojnë, që e ki nalt atë. Që i kështë e pos ka një shok, be? Nalt e ki, nalt e ki atë. Se ka zonë fotografi. Se ke qitë fotografin ti, se është atë CBD Cyri. Në qëre punojnë këta me... E qesëm në emision, e qesëm të poshtë? Jo, se o, nuk veç më konë budallë, ose më konë marihon për një me, po? Të nuk gudzan me postu si do mësë në Zvicër kësi sene. Se vinë me helikopter të kopin. Pa im deri, shumë respekt. Okej. Okay. A përde, gjithë më në mi mjallon shumë të ndikujna me shpjegu vetën, se apëshem, na kemi këna keq kuptu këtë foto. A më kam shumë që i punojnë, a më së vëzemi kriminal, po, se, është një zëtni, ja. Intelektual. Pa e mderit shumë. Gjënasës jam qeverive, no. Pove, a përde se një është përvendime shumë që të marë. I shakon i pari me tatuja, që i pëzë gjithë probleme. Shka bon, shka pjo lidhë ty edhe atë drejqin tanë me Zvicër. Unë e kam... Sa to së në vete se marë ke palidhë, së unë ati nuk du me i dojë shtu si djojnë që mi interesën së pare në kasi. Së zemra më kollët në ina, përde. Po nuk du të shumë e vetë, së më do këtë palidhë, ty më të vetë, ty më letë, si edhe mi gjithë e konë maj ngot, edhe maj neqërëm. Shka, këni qëjt atë jahë të salonë? Rëndakara? Jem të menu shumë e të rajtë. Ja, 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 shka këni qëjt. Shka këni qëjt. Po, unë punoj me makina. Po. Jo, punoj me kjerë, me të shqit blerjen e kjerë. Jo rëndë, po ble kjerë, shes kjerë. Do me thonë, unë këm kryesori që i mirët me këtë punën stop, po punoj me dy shukët mi. Ele Mageti, vaj reklam pak se, po më vetë për ta, po din. Po, po. Ele Mageti. Qështë vajmërë? LMAG Automobil. LMAG Automobil. LMAG. O, AG.
Se agejën atje këtë që ndërmanjet. Po, këtë të fërën. Po. Se, këta. Edhe në qyre, tashin atë e bo trejen, e në të qilë matë gjongë, shto matë madhe, na i bojna për shamëll, që shi thojnë këtyne si modifikim, kjerët për shamëll, Mercedes, ata MG, këto Brabus, Menzeri, që ta farë, i njojnë këta marë atlitë që janë. Në, zotë jali dhe ma s'gjimësua. I këmësua, që për shamëll, edhin, kështu Shqip i thënë Manzari, unë ja këmësu Manzari. Manzari. Se janë do farë gvinta që do të njësë. Mansori. Manzari. Mansori. Mansori. Po jo, Malsori, së është taj qiknën. Edhe? Se i futi kujna Mansori, thëta, po këthe unë ja Jakonga. A kanë një bo advent të Maraklit kjera për ty dhe Moze? Për Moze nuk e di, nuk muj me dhonë fjallë. Okay. Për mu besoj që po. Ko gja janë t'interesu mu më bo? Se i edhe shirë që i Marakli i kjera. Shpak se. Tash, edhe me qësi sene. Je shumë gjithë mu një kontë njëri që t'ka interesu jeta publike, kështu mirëqenja publik. Qatë no. Pandemis ke pas dojnë me dhe teoria. E pora, edhe ba e furt, ati u kona ja, so mërët me kalu por dhe pantula, dhe so mërët me lojnë Covidit maska. Pa ja u konë. Po dhe? Adi që me qato... Pa ta lezë me sotë, pa. Qa ja u konë? Boba e boba. Tani? Po... U tashkeve me ngushlu vetin diqysh. Po. Mas të ina pikë... Se na patentut. Po, për pari me na patentut. Ja, kër i kumpone, gratë e mahalës tu, ko për flok për makarona... Na hini tuta. Ja, luft. A pa te hi... A pa te vor vila? A pa te mor Milo dhe? Shpëdhu vla shumë. Milo pa te morë? Po. Sot mojsh? Olloj, sot mojsh. Deri sa hina me një market rafta të thotë. Thashe qëtash do të me bonaj teoria dhe zbuljuva që teorin... A vëna ishe mos të vetë? Po, vëna ishe. A karo Covidi? A të edin që i ke posa jo? Jo, se di. Po dhe përske shkute jasë me bo test asko. Jo, ku mbo teste, po ku mdojt gjithë negativ. Për e me? Negativ, kështu se pozitiv jam. Kështu njët. Pia, asoj e gjejt e vejt në TikTok. Ta në këtu janë isi një historieri. Gjithmonë, qërë, gjdo dit lind ka një fmi. Po. Gjdo dit lind i shka e ri. Po. Andi. Bëne me me qëta. Rune. A është për ime qëtu në TikTok që tu i morën porën? Shune të njotës. Vishë pak bësë jam tu... Po për porën dhe ishme fërën, vaj. Hajde. A morrin pore për imaqës të TikTok që shto? Po më falin më ta që po të vidi shumë për pore, po. Po i sjopin farave TikTok-i. Po? Pore, vojnë. A ke fitu zire një? Po. Las, më do u që. Ja, dhe shfarë, në s'kum fitu. Qëta, se vëro në rëve, pas të harru për regjisore. Në s'kum fitu. S'del ka virke. A vede, atë këpëton që se për meni. Ishte histori. Qështë? Ishte histori. Ishte histori. Ishte është ashtë dukë do... Experience është. Get. Qka me bobës? Si jam e kësi njëri së qëmë për këto punën. Apo do këtë interesant që kjo punën të këtë që pëjnë të qështë mundësia për kej? Për shumë se njëri mojë hajës. Edhe... Në pyqe seriosisht e kam qëtë ashtë. Serios po vojlëm. Serios po vojlëm se jom shumë i drejt për drejt këtë falë. Aspekti kur të mbohet pyetja për TikTok. Pa. TikTok i ka dhënë mundësi shumë njerit. Pa. Dikush ja ka pohojrin, për një me ja ka pohojrin. Tash mos ti përmenëm në këta që e përdorin për mu shaj, për mu... Qa dhe qaja po dhejës, po dikush din me përdor, dikush ka përfitu shumë për TikTokit. Unë një njerës që jenë bo milionera për TikTokit. Jo milionera milionat, po... Gotit e një milion që kam ri me përfitime. Se, po lujnë lojna, po i bojnë sene, po i bojnë reklam vetit për i bojnë. E më t'avon një pyjtë është ta shumë serias. Do me thonë një flënë sera. Apo duke që i ka shkym këngëtar? Po, e vërtet është. Po dhe këngëtar i pëdhez në TikTok, do me thonë viral për qënë konga, s'ka met YouTube-ja ma, s'i Instagram-ja, s'i shkullat. Po të qajo, apeden, apo duke dhe që i ka shkym qëta që s'ka njën TikTok, më si ka onër në azajs, kur s'i ka nejtë TikTok-i të azër. Se më pëshër qash, nuk më interesant, një këngëtar, një këngëtar pjesë rozës kur qëtë kongë, nuk është qëtë interesant. Ja, së është. A mu ata në TikTok kërë mojë. Nuk është punave, qëre, thes, nuk është punave që te këngëtarët. Te gjdo loj seni nuk është të dhezë më që shkanë dhezë më herët. Qëfar do shtë loj produkti ose di shka veç viral po bojnë senet edhe... Ska mo.
Se di çka u bë. Edhe na u dash pasore. I thirrni do i veti. Edhe pyetja e fundit do pula gjyshi. Pejdu u kry. Jo, me gjysoni bani bir. Për me kia? Po, valla. I kena bo, bile, i kena do gjysoni. Bani bedo do, se ka katu më nejt. 5 minuta i kena bo, po bani ajo. Bani edhe do pimenë, se ka katu më nejt. Pula gjyshi ki? Pulat. Kan hec pulat. Pari me? Ja, kan hec. A, ma me në kuru patin tek me qil firmen. Po. Që i blejt e dy pula arabe, shka kua do. Jen kon wine dot splash. Për i me qëfar janë konë? Po, Allah, wine dot splash. A pa të din, maraklit e pula. Ku jashtë? Jo, jo. Jo, kemi edhe maraklit pula. Jo, konë, maraklit. Qështë i ka në pulat Aram, Aram... Amarok. Amarok. Amarok i ke pop. 5.000 që u pa i ke pop, se për boshit se të qëfar janë? Amarok. Amarok. Jo, Amarok. Amarok, është Volkswagen me prokolit. Po, desh... Pulat, po pulat. Mirë pulat. Interesant. Tu patën tek, bjerë një kod të thëshin gramozi, gramozi, se më së më konë muziki, getin. A për të se zdej ishtë avaloj, përshat do kështë të kështë të kështë. A janë bjerë? Shtinca, me cë. A ma e din gjinja kërë ke bo atë kongën, a jo, a jo. A jo? A jo, a jo, o fajnë. E ke pas të eroni promovimin. A keni ve nga hap të eksimit. Ha? A e ma men? Po. A t'ka orë, a ke pas në erë që ton? Të eroni në Ferizaj, po t'a publikimin. Po. Respekt për bejtë. A ke pas në erë që ton? A t'ka thonë erë në e kështë në nërësi? Qka? Për që ton, që t'pun me gra mozi njabe se mozi dhe zi se kjeti s'më i kjani nga kjini. Po, më kanë thonë pëllot. Për e me. A dhe bjerë që do rama t'i poshë të pyqë? A dhe pse, së tani me po më smëton të ingjinja që e rujt i vi që e ko që të dvejtë. Ja, ja, ja. Këto para se më ma thonë ti e kanë thonë, më din. Po. Unë e kumë pas bëhë dhe një kongë. Po. Që e kumë pas e mi tu, komentusin. Mës t'i shkonë muziku, kishe mi t'ku kënë heqë, din. Po, nuk i kena, kush na një, nuk i kena këtu farë të lashe me mozin. Se gjithë e kena pos pëjnë të njoni. Po. Me hi, lugav, edhe me shkrep. Kështu që asë njëherë nuk prejk në api komentëv se qka është e jemi është e mozit, qka është e mozit është e jemi. Edhin, na veç gratë nuk i dojna. Kejtë senë tjera. Po dhe s'keni? Po s'kena dhe po nëse kena që ato si dojna. Jo, jo, gëm, gru, gru nuk kena. Gro kena. Po dhe si dhe po ti të shuqa dojnë. Jo dhe po du të më konë ma i sakë, se ta një gjinja... Gjinja menojnë që ja kena këtu tjera ka. Po t'i djollë. A, po t'i djollë. Ja, vidim. Po t'i djollë. A, e po që u nolle 4-5 sekunda me tona. Sot ka orë një ku, menojnë gjinja që ja ke këtu në trok tjetër. Ku? Ja, ja, ja. Jo, unë për juve kom shumë respekt. Unë për juve kom shumë. Që që tojnë gjatë në ikon? Ku ta mërë menja? Po të shumë sot i dhanë. Sot i dhanë. Po, arshia pëse këto të adhash, është që ishe nërvëzu një deta që pjotë për të akuzojnë që për shpëllon pare. Jo, ty i bash, po. A, të kalëzaj pse? Po, pse? I nga gjitha, po. Jo, që? Për kur gjithë s'ke posë, pa, i vetja ka një që pëtjeni. I mojnë gjitha, po, në, vëdin, shtu. Së pori i posë gjitha? Prit. E pëse së fi kalëzat, së tali i pja, së një, mësë një. 25. Mo triko kja, bëdin, gjithë du të me këshu njerën, ja, gjithë du të me këshu njerën, si qërë, mu një bon këshu vje një, a një stepes i kinë gjithë. Kjo fullerant, mu konë. Te hangsh. E, për që teorin pa lidhe, a ka posë një sen seriosisht, a veq u kanë fore? Po, ka posë seriosisht, se pastrus jam dogën gjithi laf. Tu na i lo teshat, kanë qëllu më tesha porët. Po. E, ka thonë aty një vlaznive spjaunike, pilojnë teshat me pare, për shpëllojnë pare, për lojnë pare, shpëllojnë pare. Met. Aja ka fullnë këjshina i konë të dvetë, bëdim? Ta një gjinja e kanë reqë. Ta një gjinja e kanë reqë, kanë shku, kanë shpionu. Kur gjënë s'ke posë, faj, pesja këni, këja ka njësë emisioni. A dhe ajo? Për një me s'kam faj. O, për i be? Pasha zotin djoli mirë jam. Ju, për një me e kam. Ti për shemë, dhe i shumë i respektu shumë i shumë.
Po dhe se e nise me rrët, thash më s'pëthu i rëzik shumë. E, rëzik shumë. Jo dhe se për një me, po se... Se di, i bjera e kone e arë i rëzik shumë. Kore eqë. Si e kone t'i pja tine. Kore eqë. Ti e kone ma shumë kështu përfasu si logjës. Qashtë? A bëden? Zalans. Kom ljobu. Zalans si logjës e kone. Kom ljobu për me qu... Për te, te për pora. Gjëtë, falim dire shumë që kje. I kina posë disa pikat furt atë një emisioni. Kjo të dosh me kry, po nësë përdo me kry. Ja, ja, për kryin a kjetë se... Po jo, be, po shka ujem të desh me vejtë, ishtë të shu të bo kjetë që va kjetë se... A ta bëjnë e nëj pytje ty? Urnë. Qysh më kam po? Shkull të fillur. Jo, be, jo, kështu po, po të vejti për emision. Po, urnë. A je i knast, qysh pe kopin, që pe ja ka njës njëst me kop, këtë humorin e ri. Po? Që do të më konë paqare. Alla jo, kështë, sa që i kena se kam komende pozitive. Alla se kam komende. Po jo bërë nështë, a se bojna mirë. Kur me nënë si që kena... Si kam të tua begeta, beden. Kur me nënë që kena me kuptu nga dark humorin. A, ti për ato me ki fjollin. Po dhe? Po dhe, po tashë. Se a ma, dive... a me nënë që ja kena njës me kuptu. Po, më rëqë që për kore, të bojnë gjinja këtë, kur ja njësin më me bo më mërë dzi, po... Se ti edin vetë, ti edin vetë që ka ndohë të nënë Kosovë, kur t'ja lunë dikujna, dikujna, po. Dikush e merë qatë që seriosisht dhe jo, del e rejë, ose del rejën. Po, qëra, dhe që shumë mundë si ja këtë, me bo me qurë një furë e dzejës. Ta shti ka kish, unë e mëj me bo, a si, një, edhe dalë thamë, qysh asë pëndime t'yve që bëvën a i kore me këto, ta njën dalë mirë të njerës, ti deli keq. Çto këshillin të Raxhinia, çështë të bon kriministra Raxhinia të nave, den se me çet fort. Po kjo manipulim, kjo sa kurxha. Un pa dëshi të të nat ta thirr njërin, ta thirr njërin në ashta në kolic, në karruc, është. Edhe ta thirr edhe vet, e kthyr drita syn të vet, shak shepo çaf më shumë të jeton me bon. Un pa dëshi ka botuaj me zaj nuk thot, për shembull, me gjetni famën. Ai thot me hec. Ti den çado, a do kjo si që me vedi njëri në karrut, shka kështë e posë që apë masë shumë të me bërë njët, është pytje për emision temë. Po jo, ata ta që i zingat aty për pora. E thonë, ty qështë dhimët, ose e gjo njët verber e vejtë, shka kështë e posë që apë me bërë masë shumë të njët. Po da, më s'ka më kësi fora, edhe në qëfar fora, edhe cëllat... Po. Së po, shka i thashë, përfaqë. Ja, po, interesantë. O, interesantë. Jo, po du mi zhdu. Qëre, unë a diku shumë në qenë, oke, ty po thu për shumë në dhohë, ves i keq, po ti nuk po thu, unë e se baje tani me shku tinza. Së i tu e ti të nashka ko. Unë i një një që vetë, a që janë ma ku mërgjisit e. Kushka thonë, unë? Kushka thonë, unë? Po dhe, kushka thonë, unë? Unë e këmë thonë, a? Që po se përvem dhe ato, si përshkaj atë të pojtë. A mo vinë këto dhe kërë vjen këto ta shullet gjenë që të marë në karikë musafirë dhe ta manë ne duhet i duham fëmijët, na nuk dhëtë me bëhë kështë, nuk dhëtë... A, të nga të zezat i monë. E dhe që shë kjo punë? Kjo punë, njoni më nolin njëherë, edhe më tha, ma i vjetër a i keshë, kështë të he, tha, më zdilë që a ne, tha se ishin të vro qenë. I thash pësa, gjojtë në tyja? A bëdin, qeni e kish qeni. Po, a lejle që shdo ta? Shkrune qëto. A që shdo ta? A kina laj flava stervin e kune, a ma një market. Shkrune dikon qëto. Veq pak. Te na që shdo, te na e kina t'insalu me qëto. Që? Qeni? E kish qenin. E? Kish? Qenin. Speciali on jashtë. Bane me dvugl. Bane me dvugl Getinjo. Jo, këto s'po bëj me dvugl, Getinjo po shumë më e shoh ose ndaj Dyrana. Dvugl këto Getinjo. Ne ta di kush e ka zbuluar mos ma vjedhni. Kto e ka thon? Kto e ka thon? Getinjo. Çfarë është? Se ku e di ku do sa me dol. Po. Çi kjo çani e kish çanin. Po. Kjo kja ja furja din, pse atë gjojtë në ty. Se kish edhe ti çansione. Po. Që në kazeno, njëri që janë në kazeno, të thëtë, shkaj të bo mërë e ti këto? Ajo vetë kazeno, që në pof, shka dole mërë e ti këto? Që në kofe, shkaj të lypë mërë e ti këto? Apo kuptan, a vetë o që të? Që në TikTok, shka po lypë mërë e ti në TikTok? A ti vetë jenë TikTok të komentu? Nuk i edhen, ka njerë o ma mirë o mi mshelë të snytë mi qelë veshtë. A që shë një varë fjallë që shë dhe sa mirë e paske venu qëto, a? Po, mi mshel syt, mi mshel vesht, mi dollë këfucat. Edhe këto ka konë mirë me shodi.
Ja, këto, ja, herën tjetër. Këto e monin men. Falënderit, unë jam i gatshëm. Për me kryu emisioni. Qërë e gata, bëdin? Njerë se... Sovjet i një poshtë në unë? 32. Jo, më së të këtë shumë ai vjetër, të shumë? Jo, si jam. Jo, më dhe shumë. Shumë do kërë si ma i vjetër, më konë. Do më thojnë ma i ri. Ma dhe një viti lindës, ha? Po. Si numër i shasis, po do këtë në kryu. Ja, numër në shasis që këne e kam. Shka? Edhe pak më pëshinjën edhe do këtë si numër i epkës. Killer instinct. Se i bona reklam. Sko një dhe nuk ka problem, ja falu, pa kur si bëna, ke po? Jeve bën e pipa ti. Por kanë kena folja? Se që dhe tani du të mi thonë... Sot... Sot t'i vanë. He? Jeve shkru. Nësë të kërcënu në e kështë që më ke marrë. Ja, ja, pëse më kërcënu? Po pa. Je mbelome në i kanë? Ja, ja, së jam po... Pëse gjoma t'ja ke bo kjerë dhe për kora t'zi? Pikunin dhe tut? Së po foli. Së po tut. Ja, po ja, to janë... Çfarë gangsteri? E ki... Hej, ja, je djallë zëtë një valo i geta, për të në gjuna me dhe më thonë. Si jamë në korsë. Alion, kur gjënë s'ke posë faj, vishë shkullë në ke dhonë, për si ke ardhë. Ligerauta. Për i me për kryjnë ashtë tash, se ja hani se më shkru nuk për kam vakë. U kry. A për të në. Fajmë diri shumë që ke ardhë. Fajmë diri të njës doshën për komentët që kini mi bo. Se e di që kini mi bo. E pëse për thonë që i keq kanë të prita? Jo, keq. Keq e mirë. Ja, ja, gjinja dojnë si shumë gjolli sinqirë. Gjinja dojnë. Edhe ko mu duk ma shpesht e fisi. Për eve? I sholla po më qetë me në ikon. Që ko qef me filozofu, obdhe. Se, ja ku mu... Kam jalloni si ide, mi mor një 2-3 që shtu tash. Mës me bovis me një. E me të rohë fërt, shtu. Po, nërë za mu që shtu. Se në rrug... A, këse hipokrita ti mi shkatru keta? Po, kam qef. Jo. Qere, unë kam qef me nejt me njerës të meqëm. Po, ma shumë kam qef me nejt me ata që menojnë që jënë të meqëm. Po, sa hipokrita ti njerë që i meqëm? Si di këtë fjallën e. Ja, si di. Ja, ko qitë në e pranoj që si di. Ja, ja, aso si di bashkë i bje, po së ndohë i meqëm nuk kam. Njerë ma ka pasbo një profë, sa përshet që s'po zgodin apo si ato grotë që dolin të dira. 5 ur s'fullin salon, kur dolin të dera, 8 ur fullin. Vish fall. Ma ka pasbo një prof njerë më s'pëllimiza. O këqit, as di shë shka me thonë. Po? Se marrë shavesh. Qëtë e kudo shta me dolin. Po? E qysh as të hangër tani me shku me qysh shka është ta? Se? Që e fjallin, as shku me mështu fjallin? Jo, po, e vëdin, kur të më thojnë, për shamë dhe më thojnë, e vëdin, o tiker edhe one e një veti si tiker. Në të është të Nina. As shkume më mësu fjallën qëka është ta? Miro, qëta është dhe më thonë për e me o kry, se e ka një se më po nërvaz. U tërqeva për e nëmë bishësoj që e fa. Po valla se për e me këmë po dhe një tatu me tigër. Për e me? E kryjt e gati? Mu shakrave. E kjo ljotin e kia? A di shkaj bje që kjo ljotin? A e dhja si di? Mësë më përmenë, se a përshë që shi. Ja, mësë në kjash. Harrovat, ku. A e dhja i bja si di? Nëjse. Falem dirit shumë gjithë që ishit me neve në këtë epizod të emisionit unë edhe te, shihemi javën tjetër. Falem dirit gjithë e njësit cilë tash, po vëqë është me një gjendje shumë depresive, dhe i ropi shmaki që a ka fulli që tash. Qërë kërë. Qërë. Falem dirit shumë, natën e mirë. A e nëllë. Kartin nuk jemi normal, jo vë dalë.